Mirë shok, mirë se ardhë në Shqipëta, unë jam Eltoni, zotin në të lujtë, dragot që të jam këtu me do njësën. Përshëndetja. Jena të lujtë një loj, të mirë. Dragot që të. Si po dogët Elden e ka një luftetar më pak. Një po dy. Shkoj edhe kë. A bet me sot e kep që më ka mujt, jove në video në fundit, jem të lujt o pet. Më thash i kam dragoj tjera, më hesëm po krymë punë. Që këtë mujtë i këtë? Që të ashtë? Minus një vjetë që? Asë një unë i mirë hesë kërë kërënë. Së pa dhe kapë kësën. Nëm, të gjumë. Qëtë video po baki së zga si këmi bëllë diso video tjera. Ta hupi. Ja që këtë. Për pak është e mujtë. Kështë e mujtë. Kështë e mujtë. Shok. Pitë po pek shumë e njërë e dragojtë e po i nga dhe njërë me luftu. Që bëllë të fort janë po. Po mujtë. Qikyme, qikto ndrot, qikyme. Okej. Së beshte në gjatë si 4 ore, si afo. Së është kështë shti. Së do një këtë që këtë dëp, qikto ndo shti edhe qikto. E shta nga të fort? O, jo, qikto. Qikto në heke? Në në qëra? Qikto në... Më shti që dhe, jo, jo. Jo, jo. Mirë ku ka ku nëndë. Po dhe mirë. Shikoni dragojt, se është kur dele dhe njo, se e tru, se e shtypo. E bëjdu bëjdu... Sko bëjka... Shtë në bëna sa... A të cila po bëjke mire dhe? Shute po shë, shu e dhe janë, mu ke qaj e po me fiton. Që qaj e, që në kotër i leve që a gjeke. Si peshka, dhe që është? Hajtë, hajtë, hajtë. Hajt poshtë, poshtë. Qaja? Qaja në vilin e kotër. Qaja rrëte. Kejt, me të polo e ka mujt një. Kanë me lujt me kanë? Me qëta më krejnë a lujnë. Me një ku mujt do, ka e gotë. Do si 4 ore që janë. Te poshtë, kejt mujt. Dhe do një se luna, unë jam livel maj malësaj, a më në e kumë lënë këtë lojtë, se kumë lujtë. Ma heq, e kjo e luna, jo. Do nisit. Nisë kuki. Ka shte e që të? Unë shkej nëne. Nëne. Sa në spipën që kjoj jam? Që kjoj ku ka i fort. Po je bella të që paske ata luftetarët të fort. Livell 5 metë. Ma, urdi, lojtoni, që kërë në është të bënë nëjse. Nëse të bënë nëjse. Sa i më pasu me jetin këtë në omë tërë. Boni, boni. Boni, po kjo haqë me një ha. Me një që. Jeqë të në mytë. Jo, jeqë. Ja, vëshë që. Që. Juve lovë. Edhe më mujti. Ditën e mirë. Unë e shkova. Juve së pëdika. Së paska këtë leftetarë të fort. Së paske. Njau.
shpashon me kohë të valë një se kohë të furë. Hinë vizitë të në henë. Se kam një, se kam punë tira. E kaso jepë që shtë? Kaso? A një mi e 500 euro. Ta një kaso ti jepaj? Gëtës një centiqë. Se? Më së punë vynë borët, më punë vynë këse që se lulla për me fitu drogë. Po dhe së lulla ti jepë? Sa dush? Ka një që në një pasë majta? Sa keqë? Se jam që e pasë majta. Në... Shumë loje fort shok. Ma se soj e kam një video që kum lujt. Jo ato në video kum shqipit. E kum vendos shok me bo video ditë për ditë më ka njo. Nuk jena me njo, po jena me një mi. Kej dragoj të vogël i kam, edhe pse kejt matë mirë i kam. Shfar dragoj. Shfar dragoj është më formu. I fort që këtë sarani ka me ble. Ku qëtu s'di qka po jeq. Ndokit nësi që akum ka ozu mam. Po dela? Po. Okej tung. Shok, umqiti, serveri, shimin e vitin tjetër. Mos harroni share, like, subscribe.